shkruan Yllipata. Parë në logjikën e analizës tallavaçe që bëhet çdo natë në panele televizive prej vitesh ngritja në detyrë e ambasadorëve amerikan që janë armiqtë të Sali Berishës dhe Ilir Metës, mund të duket puninati. Kur Berisha u prish me Aleksander Arvizun më njëherë pas zgjedhjeve të 2013-s, mediat pranë tij përhapën lajmin se Arvizu do të largohet nga Shqipëria. E shkruan që në Shqipëri do të vijë një diplomat si Donald Lu, i cili ka punuar me Frank Wisnerin, i cili ishte pajtuar si lobist nga Berisha për një farë kohe. E kështu hap ideja se Lu do të ishte një dashamir i PD-s dhe liderit të saj, por Arvizu qëndroi edhe një vit më shumë e para se të pensionohet. Shkoi në një post të lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit përkatësisht në drejtorinë kundër narkotikëve. Të njëjtën gjë tham për Donald Lu, mediat e Berishës si ndollën shkarkimin sapo fitoi Donald Trump. Donald Lu jo vetëm që nuk u shkarkua, por u dërgua me mision si ambasador në një vend satelit të Moskës, Kirgistan, ku ndodhen shumë trazira, për të cilat meta president për krau trazirat që u financuan, mbështetën dhe inskenuan prej Rusisë. Pas Kirgistanit, Donald Lu emrua në një post shumë të lartë në Departamentin e Shtetit përkatësisht numrit 3 i tij. Sa për zonjën Yuri Kim, që nuk kanë thënë e shkruar, s'kap se të ketë nevojë për koment. Është e blerë e kapur e lidhur ka qëndrimin e sajet Sorosit, Joshu Bahave e tjera si këto. Ambasadorja Kim, e cila vjen nga një post i lartë në Dash si shef e kabineti e sekretarit aktual Antony Blinken, kur ky fundit ka qenë numri 3 i diplomacisë amerikane, do të drejtojë zyrën apo byron siç quhet më të rëndësishme atë për Europën. Në fakt, përveç ambasadorit të parë të SBA-ve pas rrëzimit të komunizmit William Ryerson, si dhe ambasadorit John Withers, që u pensionuan pas mbarimit mandatit në Tiranë, pranuan vetë për faktorin e moshës, të gjithë diplomatët e lartë të Washingtonit në Shqipëri janë ngritur në detyrë. James Jeffrey, një diplomat që vinte nga spaletat e ushtrisë, u emërua numri 1 i ambasadës amerikane në Irak pikërisht pas rrëzimit të Saddam Husseinit. Mercer Rice, gjithashtu pati një ngritje të rëndësishme në karrierë. Indieri Joseph Limpret, në fund mandatit të tij në Shqipëri humbi jetën nga një atak zemre gjatë një vizite në Lur me gruan e tij. Edhe të ndjerin Limpret e sulmuan me bataret e Trurpit dhe të Baltës, edhe pse ai ishte një nga pionerët e rritjes së imazhit të Shqipërisë. Chris Hill, i cili ka qenë njeriu që ka hapur ambasadën e Tiranës në 90-të, doli në pension dhe Blinken e thiri ta dërgoi në Beograd me mision special pikërisht për të shkëputur serbin nga Rusia. Por si ka mundësi që të gjithë të dërguarit në Tiranë marrin promocion? Logjikisht, vetë fakti nuk ka nevojë fare për koment, e tregon zhvillimi. SBA e konsideron Tiranën një kancelari diplomatike me rëndësi strategjike për diplomacinë amerikane, ndaj sjell ambasador të kapaciteteve të larta. E detyra këtu ka një rëndësi të dorës së parë. Përgjithsisht në Tiranë zhvillohen mjaft takime të ambasadorëve amerikanë të rajonit për briefing, diskutime, shtrim idesh, shoqitje qëndrimesh e mendimesh. John Withers, para se të vinte në Tiranë, ishte drejtori i operacioneve të Departamentit të Shtetit, një rol që konsiderohet si pjesë e koridorëve të butonëve, pra ku merren vendimet. Ardhja në Tiranë nuk ishte ulje në karrierë, por një mbyllje që në Dash ka peshën e tij. Departamenti i Shtetit është institucion që ka natyrisht drejtim politik. Por pjesa më e madhe e pasurisë së burimeve njerëzore janë diplomatët që janë jetik jo vetëm për operimet, por në radhë të parë për idetë qasjet që furnizojnë politikanët, qoftë në Kongres, Shtëpinë e Bardhë, CIA, Pentagon apo edhe vetë Dash. Diplomacia e një shteti, sidomos një fuqi e madhe, është resurs bazik i funksionimit të objektivëve strategjik që ai ka. E ky zhvillim i rastësishëm me ambasadorët e SBA-ve në Tiranë është pikërisht shenja e një politike tashmë të betonuar të Amerikës me Shqipërinë e shqiptarët në Ballkan. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.